Bekima të gjithve dhe mirë se vini në takimin ton me Shik. Jemi si çdo të diel pas dite gjithmonë këtu në ekranin e Vision Plus për të përcjellë tek ju të rejat më të fundit nga arti dhe nga kultura në vend, nëpërmjet rubrikave të ndryshme të emisionit ton, si premier, story, takim, tendencë e mjaft të tjera. E nisim me njëherë emisionin e sotëm me rubrikën Takim, ku do të kemi të ftuar aktorin Helidon Fino. Aktualisht, ai është një ndër protagonistët e veprës që po shfaqet në teatrin e komedisë Harroje dashurin. Ky aktor është një ndër protagonistët e kësaj vepre, por ne kemi shkuar përtej saj, për të kuptuar diçka më tepër mbi pasionin e tij të të qenit aktor. Le të ndjekim intervistën me të. Helidon, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vjen në emisionin Shik. Jemi këtu në skenën e teatrit komedisë, ku ti këtë ditë je pjesë e një shfaqje të suksesshme. Në fakt, ka tërhequr vëmendjen e publikut dhe i ka mbushur plot sallën. Bëhet fjalë për komedinë Harroje dashurin të shkruar nga Erion Kame dhe vënë në skenë po nga ky regjisor. Ti je një nga protagonistët e kësaj shfaqje. Çfarë përbën karakteri jot? Le ta nisim një herë prej këtij. Okej, okay, mirë se erdhët në sallën e teatrit komedisë. Do thema të thash pak më parë, ose që kam thënë gjithmonë, që kjo është një vepër që modestisht kemi marrë përsipër të flasim shqip me të gjitha elementet. Do doja tani direkt, por mbas edhe më pas, varet nuk çfarë do vijoj, domethënë pyetja e radhës, për të dhënë kështu përgëzim ekstra autorit dhe regjisorit Erion Kame, që është një djalë me karierë dhe mosh relativisht të re, që unë nga iniciuar, dhe më thënë, nga mendimi im personal, në cilin kam djekur, dhe më thënë, dramaturgjin nga fillimi dhe deri në konkludimin e kësaj vepre, dhe duke qenë pranë, dhe më thënë, Erionit, kam arritur ta konsolidoj mendimin tim për gjithë të punë që ka bërë dhe për, do të thosha me, pandrohet me suksesin që ka arritur për sa i përket të gjitha punët që ka bërë. Kjo vepër ka një, unë e përdor shpesh të fjalë, një peshë specifike të caktuar. Nëse do të vinim një numër nga 1 deri në 10, gjithse kush t'ia vej, domethënë, sa të doj, domethënë këtë peshë, por për këtë peshë që ka, besoj që ka realizuar dhe ka qenë konsekuent, sinkron në bosh të ides dhe të mendimi ti dhe të punës, pavarësisht se gjithmonë ka ekzistuar dhe edhe unë vetë e kam parë me paragjykim, ekziston një postulat, ta quajmë kështu postulat i paragjykuar që autori, nëse është dhe regjisor, është pak irracional në parë të veprës se ta kryej domethënë këtë punë. Domethënë nuk është racional. Sepse është çik ta quajmë indikuar pjellet e tij, domethënë gjithçka që ka shkruar dhe nuk mundet dot të shkëputet, qoftë emocionalisht, qoftë psikikisht nga vepra ajo që ka shkruar. Dhe prap thuhet, po për mua është një lloj paragjykimi në formë të caktuar që nëse ta marrë dikush një regjisor tjetër, mund të ishte i zhveshur nga kjo dhe mund ta shohë çik më me racionalitet dhe realizëm. Por unë besoj që Erion e ka thyer këtë paragjykim këtë skem dhe ja ka arritur mirë. Unë do thoshe që jam ko-protagonist ose bashkë-protagonist me dy personazhe tjerë kryesorë që luajnë nga aktorët Genci Fuga dhe Elia Zaharia, që plotësohen nga personazhe të tjerë ku luajnë nga Lulzim Zeqa,
nga Gjevair Zeneli, Esi Kame dhe Ariola. Personazhi realisht vendoset, do thosha unë, në moment saktuar në qendër, sepse ta quajmë pak një lëvizjes një promotor, domethënë të veprës, për arsye se është dashnori, i cili hyn në një familje, ose më sakt dashurohet me gruan e një familje, domethënë me gruan e personazhit tjetër kryesor Genzi, që është në këtë rast sigurisht që ajo dashurohet se. Nuk domethënë ky si personazh nuk është e magjepsës apo i bën magji domethënë me formën e tij. Pra janë të dashuruar dhe hyn brenda kësaj familje. Kjo është një komedi dramatike, një zhanër që edhe unë vetë domethënë kam shumë për qejf edhe komunikon dhe më shumë atraktiv dhe integral. Domethënë këtu zhvillohen të gjitha. Ai ka një domethënë personazh tjetër kryesor, ka një ortak i cili duke parë natyrën e tij mundohet t'ia hedhë në biznes. E një mi situata të ndetaruara. E një situata, jo pse, po situata. Sepse më duket se ky rol të pëlqen në kontekstin e batutës, lishmërisë që të krijon dhe të sjell, domethënë unë e kam vënë marrëdhënien tënde me Elian, e kam diskutuar dhe me të në lidhje me këtë shfaqje, ju krijon atë lirshmërinë të qenit gati-gati si në ekran, në kontekstin e batutës, mënyrën se si komunikoni me njëri tjetrin. Dhe ty duket që të pëlqen ky lloj interpretimi me këtë interaksion kështu të fortë, me shprehjet momentit në kontekstin e mimikës apo të gjithë asaj që ju ndërtoni me njëri tjetrin. Okej, unë theksoj që besoj që jam bërë disa vite që kur sigurisht edhe ky personazh më ka pëlqyer, kur nuk më pëlqen domethënë një personazh, një vepër, e refuzoj, do ta quaj refuzim ose më saktë me argumentat e mia për të mos qenë pjesë. Besoj që është edhe drejta ime, domethënë dhe kam qenë korrekt dhe realist. Mbasi diku në moment tjetër, jo, por unë nuk më rezulton akoma. Kështu edhe ky personazh domethënë më ka intriguar dhe më ka pëlqyer. Ne kemi përpunuar gjatë rrugës dhe prapë do theksoja një ndër vlerat të mira dhe goxha pozitive të Rionit që e ka trajtuar punën edhe si laborator. Pra ka qenë i hapur për zhvillime, për përpunime, për çuarje më tej, domethënë të gjithë gjërave. Edhe kështu që kjo ndodhi edhe me këtë personazh. E kemi përpunuar edhe gjatë rrugës, sigurisht që kemi komunikuar, kemi diskutuar, e kemi zhvilluar, kemi parë mjaft gjëra. Unë do thosha ose do i referohesha asaj që thatë për komunikimin për sa i përket me partneres me Elen në atë moment, që dialogu nga që është realist, edhe diku është edhe çikë, domethënë është konciz dhe retorik, domethënë është një retorik shumë e bukur, e drejton dhe lojën, domethënë drejt një realizmi perfekt. Sa që do thosha mund të ngjande edhe një sitcom, domethënë ka pjesë, domethënë duket sikur është edhe një skenar, domethënë filmi, domethënë ose një skenar seriali. Të jesh realist edhe të komunikosh mirë me partnerin, kjo është detyrë e aktorit që mësohet që në shkollë. Apo të dëgjosh, të jesh i vërtet, të jesh në kohë, qoftë edhe gjithë teknikat që përdorin aktorët. Kjo nuk vlen për të theksuar. Puna e aktorit është të hy në lëkurë të personazhit në masën 100% po themi, është shumë e vështirë. Unë kam një teorinë time që me një 2-3 miqë para pak ditësh diskutuam që më falni që aktrimi është gënjeshtër. Që është gënjeshtër? Në qofë se është gënjeshtër, atëherë, dhe më ishe debati, qëfar ndosë, dhe më kryer një profesion i cili gënjen, atëherë e thashë më kupton i sensin. Bëjmë të gjithën punëm për të hyrë brënda personajit, për qenë sa më i vërtet dhe realist. Pa tjetër, sepse është detyrë dhe përballë spektatorit, qoftë ky direkt në sallë, apo qoftë edhe pas ekranit apo kinemas. Dhe një profesionist e realizonte me gjithë teknikat e veta, bën të gjithë periudhën e provave për të mishëruar personazhin, për të hyrë brenda lëkurës, me të gjithë vërtetësinë e mundshme, po sidomos në shfaqje direkt, po flasim për teatrin, mendoj që kjo është kryer me të gjithë teknikat derisa vjet në këtë moment. Duhet sikur po bëj pak teori tani në këtë moment, por kam shumë dëshirë ta theksoj. Edhe nëse është interesante dhe për emisionin mund ta marrësh ose mund ta ardhur këtu për të folur për teatrin dhe për punën tënde. Sipas mënyrës tuaj, po.
Dhe pastaj, një profesionist i mirë, atëherë, fjalia ime përfundimtare ishte kjo. Një profesionist i mirë ndahet, kjo e çik shumë e fortë dhe e egër, por unë jam i bindur për këtë. Në një masë një bisedë tjetër mund ta zgjeroja më shumë. Një profesionist i mirë është ai që gënjen në mënyrë më perfekte ose në masën në përqindje më të madhe. Domethënë vjen deri aty me të gjithë punën dhe me teknikat, se nuk mund të themi që je në skenë duke interpretuar direkt, edhe unë jam 80% i vërtetë. Ma jam 80% e personajit. Se po ti isha 80% tek personajit, nuk e di se ku mund të shkoja pastaj. Ma nuk do isha më unë. Dhe unë them që ka momente me 20-30% maksimumi që punoj me vërtetësi. Pjesa tjetër e teknik. Kjo nuk do të thotë që ne luajmë ose gënjejmë. Luajmë me spektatorin si thua ose gënjejmë. Domthonë ta marrësh në sensin e rëndom. Jo. Në mishtrim më të madhe dhe në thelbin më të madhe, domethënë perfekt. Mishtria e aktorit është një nga pikat më të vështira për t'u arritur, kështu që është normale që për çdo karakter ti të ndrosh se s'mund të jesh një. Kështu që me qenë zgjata, hym pastaj me teknikat, me përvojën dhe pastaj secili me talentet dhe mishtrinë. Dhe kjo është, po, më fal, ta mbaroj, dhe kjo është që sjell në moment caktuar në një vepër që konkludohet mirë me gjitha komponentët apo qoftë në një dialog me dy aktorë, ku ti shikon një komunikim të këndshëm, një komunikim perfekt, një komunikim të vërtet. Sepse është një gjithë cikli që është kryer, të themi, në masën më të mirë të mundshme. Duhet të pyesja, të ndihmon kjo filozofi që ke ti për aktrimin në lidhje me punën tënde, sepse realisht, vitet e fundit, ti ke qenë shumë prezent në teatr dhe në kinema. Duket që fal punës tënde, që sigurisht ka absolutisht meritën e saj, regjizorët ndryshëm kanë dashur të kenë pjesë shfaqjeve tyre dhe ke patur gjithmonë role të mira dhe interesante, jo domosdoshmërisht rolin e protagonistit, por dhe role karakteri shumë të spikatur. Edhe në teatr, por edhe në kinema, duke marrë parasysh interpretimin tuaj. Të ndihmon kjo filozofi që ti mban për karakterin, si i ndërton marrëdhëniet me regjizorët dhe me punën që zgjedh? Po, cila filozofi? Filozofia e të qenit aktor, pra një gënjeshtar në thonjza për karakterin që ti interpreton. Po pse që sa po shpjegon? Jo, dakord, unë nuk se e mendoj këtë dhe nuk prirem nga kjo. Domethënë unë nxjerr si konkluzion. Është pra po them nuk është e nevojshme që unë të mbaj leksion dhe të përdor domethënë ose të artikuloj domethënë teknikat e një pune ose e një aktori. Thelbi është një individ operon me gjithë sensorët, aktori në këtë rast, me gjithë sensorët e tij për punën me një personazh i cili ndihmohet në radhë parë nga dramaturgjia, nga teksti ose nga skenari, pastaj nga ideja dhe orientimi i regjisorit dhe absolutisht nga elementet e tjerë dhe bashkëpunimi me partnerët. Kjo është një shkollë, kjo është një përvojë dhe pastaj në fund fare tu është dhe individi që ndahet nga tjetri, ndahet si karakter, si profil, si fizionomi, si vlerë. Nuk po themi që dy individet do më thënë janë të njëjtë apo kanë të njëjtën vlerë. Po themi kohë, do mund të kemë vlerën 5 dhe ju e keni vlerën 8. Do më thënë kjo pas e përsaktohet dhe nga individi. Ti kthehem filozofisë nëse më ndimon mu kjo me punën, do më thënë me qofë në film dhe në qofë në teatr, unë prapë këtë e mbaj si filozofi ose, domethënë kjo më qëndron instiktive. Unë nuk prirem të gënjej, domethënë unë prirem të jem i vërtet. Basi krye ciklin që jam i vërtet, aty pastaj filloj dhe analizoj domethënë se sa gënjeva në këtë vërtet që isha. Më sa gënjeshtar isha në të vërtetën. Brënda rolit të në brënda karakteritën. Teatr, kinematografi, janë të dyja duket pasionet më dha. Ti vetë, ku do të orientohesh më shumë? Sigurisht e mundësit këto janë, ne nuk po flasim për një super kinematografi dhe ti do të doje t'ishe pa tjetër atje. Por vetë personalisht, ku ndihesh më afër ati lloj aktori që do të dëshiroje t'ishe? Unë kam më tepër karierë të quajmë dhe vite dhe përvojnë teatr, më pak në film. Mendoj që kam dhe në film një përvojt mjaftueshme. Është e pa mundër ose unë do të gjoja për shembull një aktor që do të ndante, do refuzonte filmin për shembull ose do refuzonte teatrin. Ka aktorë në botë që kanë filluar në film, domethënë kanë filluar me filmin dhe qoftë në Shqipëri, po më tepër po flasim jashtë kufive, që kanë filluar me filmin dhe
nuk kam pasur kontakte me teatrin, se është tjetër specifik filmi. Dhe me gjithë ato jam i bindur dhe janë gjithë shembuj që e kanë ëndër, domethënë shkojnë në teatr. Ndërsa një aktor teatri nuk mund të do ta largoj filmin, do të thotë nuk e dua filmin. Kjo është absurde. Paktën nuk shumë mendoj. Thash që sigurisht që ndjej veten më me përvojë, domethënë më me shumë punë dhe karrierë në teatr, por falni, unë nuk e ndaj filmin. Nuk e ndaj sepse vërtet ka specifikat e veta që janë po themi goxha të ndryshme me teatrin. Por në thelb është individi dhe është aktrimi. Pra, në thelb është por e shko ke personazhe dhe i vërtet. Tjetër gjë, domethënë nuk ke çfarë se çfarë të mësuash. Dhe çdo njëri ditë ta lexoj mirë. Në qoftë në teatr mund ta manipulosh sepse në me teknika sepse mund të kesh një largësi nga spektatori nga rrada parë deri në rrada 18, 20, 12, ku e diun se çfarë. Dhe këtë tjetër veprim, në film për shembull nuk e manipulon dot absolutisht. Aq më tepër ku mund të jesh në plan të afërt. Pra, detyra është lexo mirë atë që do të bësh, kuptoj mirë atë që do të bësh, dëgjo mirë atë që thuhet, bashkëpuno në mënyrë korrekte dhe perfekte, dhe pastaj do dalin të gjithë resurset edhe sensorët e tu. Dhe në fund fare është i vërtet, kjo është detyra. Kjo është e rëndësishme pra për të shkuar te publiku. Asgjë. Ai e kupton menjëherë kur ti je pak sa më tepër aktor se ç'duhet, kur aktron në mënyrë të. Kur nuk je i vërtet. Domethënë je më pak ose je më shumë, domethënë nuk je aty ku duhet, nuk je i vërtet. Duke mbetur te teatri ku ti ke role edhe më shumë ashtu si the, sa emocione të ngjall në pjesën tënde si aktor teatri. E do shumë teatrin. Unë që kur kam marrë shkollën, më njëherë pas shkollës kam filluar shpejt punë teatrë, do me thënë me që me premierën e parë. Mua vazhdimisht më vin, si tu është, periudat dhe etapat që e dashuroj, mund të ndodhe në harku një viti që mërzite me disa gjera, po prap nuk arri do të më thithë më nga cmon. Gjdo dalje në skenë, gjdo premierën është absolutisht emocion dhe nuk e di kush do m'dilte përballë, do m'gënjente që nuk është emocion. Dhe çdo shfaqje është provim dhe është emocion, saqë un më duket e kam thënë një herë ose dy herë, po ta them për të tretën herë nëse e kam thënë dy herë, që jemi të dënuar në një lloj forme sepse përse dreqin gjithë jetën provim. Domethënë ky është provim. Domethënë njerëzit e mbyllin ciklet e provimeve. Dhe sigurisht një inxhinier kur do paraqisë një punë përballë një bordi, mund ta ketë në moment si provim. Pasi ka marrë pjesa e shkollës, domethënë të gjithë dimë emocionet e provimeve në shkollë, domethënë se sa adrenalinë, sa aritmi kemi, djersë të ftohta, rrënqethja, apo ku dëgjon se çfarë, secili domethënë interpreton me fizikun e vet sipas mënyrës tij. Por pse dreqin provim gjithë jetën? Edhe unë këtë nuk e pranoj dhe du të bërtas pak për këtë. Sepse ne na qëllon në çdo moment, në çdo shfaqje, për çdo gjë gjithë jetën, sepse ky është profesioni dhe ne kemi në këtë formë. Dhe në këtë formë është një goditje e zemrës, goditje emocionale, goditje psikike. Dikush mund ta konsideroj të thjeshtë kur shikon nga jashtë. Por ju betohem vetëm që është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë, është shumë traumatike. Do thosha me sinqeritet që është shumë traumatike. Domethënë emocion provim në çdo, unë edhe në këtë moment më duhet më ngushto pak këtu po merren mend, domethënë nga emocioni, domethënë që po flas. Nga përgjeshmëria. Po kjo ndodh në çdo premier, edhe pse drejtin duhet të jetë kështu. Më emocion provim. Është edhe pjesë e adrenalinës që ti e do. Dhe absolutisht po, por është e përgjeshmëria, është edhe nuk e komandon ndryshe nëse nuk ose pa emocion nuk bëhet. Dhe, më fal, dhe është, domethënë e dua kaq shumë dhe jam kaq shumë i mërzitur me gjithë emocion, me gjithë adrenalinë, sa që them, unë jam për tre shfaqje. Unë jam një natyrë që kam vite që them, paktën me kolegët e mi, që e dua shumë premierën, natën e parë, dua edhe dy shfaqje, tre, domethënë unë nuk jap dot më shumë shfaqje, domethënë kam i emocion, kam i përgjithshmëri, domethënë të tmerrshme. Ose të paktën kalon 2-3 muaj, edhe të jap 2-3 shfaqje të tjera. Kështu në vazhdimësi, sigurisht që kjo është një profesion e detyrës që duhet komunikohet, spektatori ka nevojë, do vije, duhet shohë. Ne edhe nëse bëjmë 25-30 shfaqje në praktikat tona, bota bën 200-300. Po prapë në filozofinë time jam 3 shfaqje,
një kohë pushim, pasaj tre tjera, një kohë pushim. Për ta përmbyllur këtë intervist, duke ju referuar, pikërisht i pasionit madh që ti ke për teatrin dhe për aktrimin përgjithsi, jo vetëm për teatrin, por dhe për filmin, pra profesionin tënë, të mjafton Shqipëria për këtë profesion që bën, do të përpiqeshe për ta zgjeruar këtë pasion, këtë talent tëndin, këtë mundësi, do me thënë, që t'ja ndonë për të dalë dhe jashtë kurnizave shqiptare. Unë do thosha që nuk më mjafton vetëm Shqipëria, sepse kam dëshirë, do me thënë, dhe Prishtinën, Kosovën, do me thënë, në përgjithësi, qoftë dhe Maqedoninë, dhe jam i bindur që edhe një londinez nuk i mjafton të Anglia dhe Londra, apo qoftë edhe një orkezi, apo një aktori nga Broadway, nuk do t'i mjafton të. Kjo është normale, kjo është kërkes, kjo është shullumtim, kjo është edhe, do më të kërkosh për te caqeve. Kjo nuk do të thotë kufiri, do më të në shtetit tëndë. Por, do më të nevoja kontakteve dhe përbojës. Sepse, dhe jam i bindur në vetë vete që, dhe më arti nuk ka kufi. Dhe më edhe, po themi, një kompozim muzikor duhet mbyllur për një cikl të caktuar, apo qoftë një kuadër, një piktur, apo qoftë një novel, një roman, për një cikl të caktuar, po më them që arti nuk do pritet, është i pa fund. Në qoftë se njëri do rinë të përbalë një pikture, do rinë të gjithë jetën të pikturonte, dhe të vazhdojnë të pikturonte, dhe të vazhdojnë të pikturonte, po kështu them qoftë në aktrim, qoftë në shkruar, qoftë në muzikë. Pra arti nuk do pritet, por duhet kryer një cikël. Dhe për këtë arsye besoj që nuk ka kufi. Nuk ka kufi. Të shkon shumë zemër. E meritoj, apo jo? Po kuptoj çka ndodhur. Më fol, çfarë drejtin ka ndodhur? Dhe jemi në rubrikën tonë Tendencë, ku do të flasim për dancing modern. Do të kemi të ftuar koreografin Gjergj Prevanzi, i cili do të na njohë me festivalin e 7 ndërkombëtar të dancing modern. Bëhet fjalë për një festival i cili ka sjell trupa të ndryshme nga vende shumë të njohura të botës, në fakt të trupa profesioniste të baletit modern. Por jo vetëm kaq, ka mundur të ngrej emra të rinj të koreografisë shqiptare të cilët kanë filluar të lëvrojnë këtë zhanër. Për më tepër, unë do t'ju ftoj të ndjekim materialin në vazhdim, i cili është vërtet shumë interesant. Yeah.
Gjergj, për shëndetje, më vjen mirë që takohemi mbas gjithë këtyre viteve sërish për të folur për dancin modern, sepse ti me shumë këmbgulje dhe me shumë përpjekje ke mundur të çosh festivalin e dancit modern edicionin e 7 të ti. Nuk bëhet fjalë më për një festival i cili mbyllet në korniza kombëtare, por i ka kaluar ato dhe sjell edhe trupat ndryshme të dancit modern nga vëndet ndryshme të botës. Në këtë edicion të 7, çfarë propozoni për publikun nëpërmjet shfaqjeve që prezantoni këtu? Duke u përpjekur të ruajm standardin e festivalit dhe traditës që ai ka krijuar në këto 7 vite, ky edicion me gjithë vështirësitë e mëdha financiare, është përpjekur që të ketë parasysh që qëllimi kryesor i festivalit, pra që në krye të herës afrimi dhe komunikimi sa i më i afër dhe më i hapur me publikun, është përpjekur të ruhet në standardet e fillimit të tij, por edhe më shumë. Me këtë kam parasysh në radh të parë cilësinë e kompanive dhe të artistëve që vinë, por gjithashtu zgjerimin e të gjeografisë të festivalit në Shqipëri. Ne për herë të parë këtë vit performojmë edhe në Korçë. Gjithashtu të kemi shtimin e numrit të spektatorëve apo shtimin e audiencës sonë. Sigurisht që festivali që unë drejtoj nuk është një festival në cilin thyen xhama dhe teatrove apo mbushen sheshet me spektatorë. Është shumë e rëndësishme për ne që me ky komunikim i ri nëpërmjet gjuhës trupit i panjohur më parë Shqipëri, të gjej terren, sepse tek e fundit dansi kontemporan është forma bashkëkohore e jo vetëm e artit më të vjetër, por njëkohësisht bashkëkohor, pra komunikimit jo verbal, por gjithashtu përcjell nëpërmjet performancave shqetësimet e njeriu të sotëm, jo vetëm shqiptar, por ballkanas, europian dhe më gjerë. Kujtoj me kënaqësi që ne kemi pasur vite kaluar shfaqje edhe nga Amerika dhe nga Kanadaja. Këtë vit, ju a thash për arsye të reduktimit, ne të fondeve ne kemi reduktuar, le të themi, sasinë e shfaqjeve, por pa u ulur cilësinë. Ajo që është risi për këtë vit është pjesëmarrja e 3 koreografëve të rinj. Në një natë festivalit ja kemi kushtuar koreografëve të rinj. Dhe këtë vit kam performuar ditën e hënë me datën 8, 3 koreografë të rinj, një nga Shqipëria, një nga Kosova dhe nga Maqedonia, përkatësisht Ardit Logu, Labinot Recepi dhe Kire Miladinovski, cilët, si përfaqësues të një gjenerate të re, të një brezi të ri, sigurisht kanë sjellë një frymë të re, kanë sjellë një këndvështrim më interesant, pra, më interesant dhe një komunikim, le të themi, më shumë me një brez tjetër, me një brez me moshatarët e tyre. Sepse ndoshta është pikërisht vëmendja e këtij brezi që kërkohet të tërhiqet. Ne këtu jemi në sallën Black Box të Akademisë së Arteve dhe në pjesën më të madhe ti je përpjekur që këtë aktivitet të realizosh edhe me një brez të ri studentësh të akademisë, pra që janë balerinat që interpretojnë aty, apo edhe balerinë të tjerë të cilët nuk ka shumë që janë diplomuar dhe i gjejnë veten brenda ti kontekstit të artit si që është dancei modern. Brezi i ri, sigurisht, nga Akademia e Arteve, nga Akademia e Arteve, Akademia e Arteve ka qenë gjithmonë prezente në shfaqjet e mia, apo shfaqjet e dancit kontemporan. Sepse janë të interesuar vete dhe për hirtë. Pyetja dhe problemi është, ose më mirë them, përpjekja jonë e madhe është se sa mund ta zgjerojmë ne këtë shtrat. Po pra, sa mund të angazhojmë këtë njerëz. Sigurisht që kjo nuk mund të varet në dorën vetëm të një festivali, po duhet të jetë pjesë e një strategjie shumë herë më të gjerë. Po ju jap një shembull, në Sloveni dancing kontemporan e kanë futur si pjesë programit të shkollave të mesme dhe shkollave të larta. Sepse është një edukim i mirë artistik, por është një edukim fizik në të njëjtën kohë. Unë e bindu që në Shqipëri pjesa më e madhe e prindërve, kuptohet, ata që kanë mundësi financiare, i qojnë fëmijët e tyre në kurse të vazhdimit, të themi baleti latinoamerikan e kështu me radhë. Dansi kontemporan akoma nuk ka këtë shtrat në vendin tonë. Do të thosha që
nuk do ta quaj fatkeqësi, por do të quaj diçka të munguar për brezin e ri, sepse është një formë e cila tek e fundit ka për objekt tematik vetë jetën, vetë moshën e tyre. Pa u përpjekur të zhvendosen në kohë, në stile. Mm-hmm. Për shembull, fëmijët që mësojnë balet, okay, kanë dëshirë të shikojnë, kërcejnë etj. Si balerinat nëpër televizion apo nëpër skena. Por tek e fundit është një stil i cili takon një epokë të caktuar. Mm-hmm. Për një epokë që nuk deshet sot më në jetën tonë. Pra, stili klasik është një stil që takon një kohë 150 vjet shkuara, klasiko romantiku. Kurse vetja e tyre, problematika e tyre është shumë më e afërt me dansin kontemporan. Shumë herë më e afërt. Mënyra se si e ndjen në shpirt edhe në trup muzikën e sotme. Qytetin, zhurmën, gjitha këto vibracione përpiqen të përcillen domethënë këtu nëpërmjet ndriçimit në mënyrës interpretimit të muzikës që përgjithet. Po ka shumë mundësi mënyra se si reagon trupi i fëmisë edhe i të rinjve në këtë dimension. Letë flasim pak për subjektin që kanë përzgjedhur pak a shumë këta koreografë që kanë sjellë këtu, fragmente nga e përditshmja, nga priren për të sjellë këtë shfaqje. Nga vetë emri priren kryesisht nga temat e ditës. Përshtim ka bërë shfaqja që do të jetë sonde në Akademinë e Arteve, në Universitetin e Arteve, Ksul Kuqja, e cila është një prallë e njohur, gjithë botërore, por sigurisht vjen në një dimension të ri, është zhvilluar më shumë në planin estetiko-filozofik, por njëkohësisht është një shfaqje e cila i përket një audiencë të gjerë që nga fëmijët që janë kurioz për Ksul Kuqjen, për mënyrën se si ajo shkon pyllë kështu më radh, deri te një audiencë më e madhe, sepse ka një thellim në gjuhë koreografike. Në filozofinë, ka një miksim gjuhësh, nuk është vetëm lëvizje, po është muzika, është ka tekst shfaqja dhe kështu më radh. Pra, është një kërkim mbi një prallë të njohur. Shumë të njohur. Kjo është ideja thelpsore e saj dhe me që njohun shfaqen, është një kërkim për të mos humbur elementet pozitiv që njerëzit që vinë nga fëminia jonë, po njëkohësisht nga tregimia botërore, nga prallat, nga fabulat, nga ëndrrat. Dhe tek fundit bota jonë iluzive ka filluar të ndërtohet në moshë fare të vogël kur gjyshërit tanë tregonin prallat. Dhe sipas shumë eksplorueve të mendjes njeriu, sa më shumë fëmia të ketë pasur kontakt me gjyshrit, me prallat, me këtë botë imagjinare, aq më shumë fantazia njerëzore është zhvilluar. Për ta përmbyllur, doja të flasim pak edhe për shfaqjen tënde. Ti gjithmonë nuk e munguar nga viti në vit të kesh edhe pjesën tënde të koreografisë. Këtë vit çfarë do të cilësh në këtë festival? Kompania që unë drejtoj, Albanian Dance Theatre Company, ka prodhuar festivalin. Dhe festivali është shtëpia e kësaj kompanie. Kështu që jo rastësisht ajo ka komoditetin që të shfaqë çdo vit një pjesë të re në festival. Duke ditur hapësirat e ngushta që relativisht ne kemi në Shqipëri. Si vjetë, kjo kompani është prezentuar në hapjet në qelet festivalit me shfaqen Dasma, e shfaqe mbështetur në një tregim të Çehovit, vajza me prik, por që është përshtatur më tepër mbi atmosferën balkanike të Dasmës, duke përdorur edhe muzikë nga vendet të ndryshme të Ballkanit, po dhe mentalitet se ne rrafjem në ujrat përbashkëta. Veç e shfaqe e ndërtuar në zhanin e humorit dhe të satirës, por sigurisht me momente shumë ironike për cilën këtë spektatorë, është një shfaqje në fakt që është era dytë që është shfaqur në Shqipëri, pra në hapin e festivalit, mbas një viti që është shfaqur në
Universitetin e Arteve. Është shumë e dashur për spektatorin, spektatori e pëlqen, kemi pasur impresione shumë pozitive. Ajo që përbën risi për këtë edicion, është një bashkëpunimi imi me një kërcimtare gjermane, Katarina Mashenka-Horn, nga Berlini, me një mbështetje të ambasadës gjermane, ne po përgatisim një shfaqje, premiera e cilës do të jetë në kuadrët të festivalit, në kuadrët në kuadrët e tore gjermane. Shfaqja është mbështetur mbi një format të njohur televiziv, amerikan, që quhet Extreme Makeover. Dhe nga ky format ne kemi marrë, le të themi, temën e shfaqjes për të kaluar aty ku duam ne. Kënga interesante, sepse Extreme Makeover qon deri në caqet e mundësive. Në caqet e mundësive, por ne kemi shfrytzuar këtë format të njohur. Ju e dini, shpeshherë formatet kthehen në klishe gjithashtu, sepse një format që është në Amerikë, tashmë është dhe në Shqipëri, është në vende të tjera të botës. Kjo klishe apo ky format që të gjithë njerëzit e njohin, ne na shërben për të hudhur diku tjetër, nuk është çështja se do të themi shfaqim mbas formatit, por formati i shërben performancës tonë. Shpresoj të jetë njerësi gjithashtu për skenën shqiptare. Shfaqja është me goxha pretendime, ne duam të lëvizim në disa festivale ndërkombëtare në Gjermani dhe në vende të tjera të Evropës kryesisht. Jeni situar të vinin me datën 13 në orën 7 në të tjetën sallë në Black Box. Të urej shumë suksese atëherë. Ju falenderoj shumë se ju keni qenë gjithmonë e pranishme në evenimentet tona sado të thjeshta, por gjithsesi me vlerë për një pjesë të artit siç është baleti modern. Suksese shumë. Ju falenderoj shumë. Dhe kemi mbritur në rubrikën ton premier, ku do të flasim padyshim për spektaklin më të përfolur të momentit. Për shoun humoristik i cili risjell në linjën e tij një emër shumë të njohur në këtë lloj zhanri, siç është Agron Llakaj. Ai vjen me gjithë stafin e tij në ekranin e Vision Plus për të sjellë një spektakël të titulluar Alpazar. Po cilat janë risit që ky produkt televiziv sjell? Cila do të jetë mënyra e ndërtimit e tij dhe si do të shkojë ai në të ardhmen? Për më tepër, unë do t'ju ftoj të ndjekim një intervistë me Agron Llakaj. Fatin tim kush e ka shkrua, a me këmba po me dua, unë u linda dhe u rita në pazar. Më kanë blere, më kanë shqitur, asë një herë nuk e kanë ditur, po në deri nuk e shes se jam shqiptar. I them vetes mere me të qerë, kështu ka qënë është dhe do të jetë. Pazar, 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 një shetallin, një blen mallin, pa kandar. Pazar, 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 nga fitorja, nga fitorje, lajmi pa. Pazar, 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 ikën një e vjen një tjetër, pra pazar. Shqipëria për të qeshur, Shqipëria për të qar. Pazar, pazar, pazar. Goni, përshëndetje, të falenderoj që na fale le të themi 5 minuta e kohë nga ajo puna intensive që vë bëni këtu në zyrat e Vision Plusit për të dhënë një intervistë për emisionin Shik. Ju po punoni, tani më ka startuar emisioni jot Alpazar, është një show, një spektakël i cili përmbledh linje të ndryshme humori. Çfarë sjell ndryshe Alpazar nga le të themi spektaklet e tua të mëparshme, Portokalli apo edhe Milioneri i cili ishte së fundmi
që ju solli në ekran? Është një ide e imja që ka rreth një vit e ca, brenda atij procesit krijues që ka artisti, brenda asaj fushë në cilën unë mendoj se i përkas dhe jap më të mirën, ajo që bërë të njohur. Ka të bëjë, është një ide i natyre satiriko-humoristike. Kam parë shumë formate në botë për të sjellë në një formë shqip. Sepse ka një element tjetër që mund të shikoj shumë, por nuk kanë të bëjë, nuk shkojnë me karakterin e popullit ku ti jeton. Dhe kështu që krijon një përplasje, po një qark. Kështu që kam duke studiuar dhe duke punuar hapas hapi, erdha te ky format, që është një format kryesisht i mbështetur nga katër kolona të show-t, pra është mirëfillt humor dhe pjesa tjetër e cila është ose e thënë në këtë gjuhë që më pëlqen ta përdor kështu me fjalë, se duhet edhe pak tangëllik në gjuhën e të folur, sistem sandwich. Domethënë në show, satirë, show, satirë, show. Pra katër kolonat e show-t dhe pjesa tjetër monitorimi edhe zëri i popujt, që Vox Pop e quajnë rëndom, futet në mes patë që është problematika e javës ekonomike, politike, sociale. Pra i ofrohesh dhe e thon në mënyrë universale duke i vënë një përkufizim, Shqipëria natyrale në trajtën satiriko-komike të saj është në Alpazar. Është një lloj forme one man show, sepse në fakt ti përmende katër shtylla dhe aty ka hyrje dalje personazheve, por gjithsesi ti je ai personi ballor që e prezanton këtë kombinat, po them, para publikut. Këtu duhet të thon moderatori, moderimi, se po t'ishte thjesht një one man show, do ishte një natyrë tjetër, mua m'pëlqen edhe guxoj, them të vërtetën. Problemi gjithë është që duke studuar dhe përdesa karakteri psikologjik i zbërthimit të publikut që ke përpara, unë e di që sado aristokrat që ti jesh të kërkojmë një fjalë. Nuk mund të qëndrosh dot javë për javë stand-up, fjalë one man show. Jo se nuk mund, kuptojmë, është një shije. Dhe kjo vjen për ndasaj përgjigje si ju thash pak më parë, duke njohur karakterin dhe natyrën, mendova ta shqiptarizojnë këto njëza. Dhe kështu që elementet e pazarit tonë kemi futur, është polici pazarit që për mua është zhveku shqiptar, i cili në mënyrën e vetë naive demaskon realisht atë që është e vërteta, thotë të vërtetën në mënyrë naive, ashtu si kurse gjithmonë ka menduar se bukura duhet të jetë pjesë, nuk ka në një vend sa do të shëntuar e bukura dhe duke pa tjetër, dhe kam futur elementin e steles pazarit, misit pazarit. Ashtu si kurse bënda të tyre kolonave, ka futur atë që është problematik. Unë e dini fare dhe nuk kam asnjë, por gjithsesi duke e trajtuar në mënyrë humoristike më duket në thonjza një lloj qëndrimi i ri. Asnjëherë në këtë jetë nuk duhet që të sillesh me tjetrin ta ignorosh, ta fyesh etj, sepse bota është portokall, dikur ta kthejmë fati. Dhe këtë kam ndërtuar mbi në këtë moment të spajtohen fare me fatin që po kalon histori, po kalon krizën, kalon Greqia, sepse kanë njerëzit tan, është familja ime e dytë, kam vëllezërit andaj dhe nuk ka se si, por realisht e dini fare gjithë atë kalvar vuajtë që kanë kaluar shqiptarët, jo në brisin e një greke, pa i sa janë, dhe të parcelizuar, po luaj një invers. Këtë fatë atyre, po e sjellë që vinë ata drejtë Shqipërisë. Dhe tani, le ta shikojnë një fatin e tyre në konceptin qesharak, në një dritë tjetër. Luajmë, është artë, në fund fundit, nuk është se i uroj këtë toj fatit. Ja, sa s'qirje mu. Ja, sa sore, si jeni? Hajde, pulumbri, fiku, hajde. Mirë? Jasas, jasas. Mirë? Ala, më përqeni. Ulluni, ulluni. Ulluni, atje si në shpinë tuaj. Hajde, e mi vlezro, qa fleti. Jep jo tash ullu, ulluni. Hë, shkemi? Ego. Po? Jam refugjat. Qa thuare, po s'bjene si fare. Greqia. Nuk bjene si fare. Po? Gjineka ime. Gjineka jote është kjo? Ne. Qa flet tjo, buri dhe jo? Ne. Po si ka mundësi, ore, të kesh tja lamet thëmëre për gjinek, për grua, kurse ti për vetë të nga ke kokën si u të orako, buri dhe jo? Ha? A, bërë të shumë. Jo, ky punon shumë. Punon? Punon? Shumë. Punon? Shumë. E punon? Shumë. Do ma thua shtroq ti. Punon ky apo ja punon këti? Ka ma thua tani, ma se dritë mua abeti. Shumë. Shumë. Uaj, lumë. Duke mbetur gjithmonë te konteksti i humorit, ti vetë preke
përditshmëria, hallet e shqiptarëve dhe po themi këto fenomene kryesore janë materiali bazë për të ngritur këtë skemë humoristike. Të ironizosh me të përditshmen. Ka materiale, besoj shumë, po sa e vështirë që njerëzve të mos i fyen, le të themi këto materiale, po të vinë në një formë. Problemi gjithë është që nuk kalojmë deri te fyerja. Nuk kalojmë te fyerja, on thasim nëse kemi për këtë novelën. Kurse elementet e tjera absolutisht janë një film show, ne merrim e kapim konceptin satirik dhe humoristik trajtimin. Të problemi. Është një gjë që nëse do bësh moral, s'ka humor. Humori nuk qarohet. Bëj një humor ku njerëzit qeshin dhe aty marrin të vërtetën. Nëse flasim për shumë të krem karameli, ne bëjmë humor me personazhet politike dhe e çojmë deri në grotesk marrëdhënien me ata. Morali është kjo. Ata vërtet e drejtojnë dhe sundojnë jetën tonë, por duhet kuptuar ky sundim nuk është i pakufi. Është kjo pjesa në thonjë, është kjo lloj oponence artistike dhe qëndrimi që mbahet në atyre njerëzve të cilët udhëheqin jetën e shqiptarëve. Në përgjithësi, është një lloj investimi në moralizim qytetar për të thënë njerëzve që në radhë parë njeriu duhet të jetë njeriu zoti fateve të veta. Dhe duke qenë si aty, le të qeshim, por le të kapim, të mësojmë diçka, të ndërgjesojmë diçka. Unë në një nga vargjet e hymnit të Alpazarit është e mik merre me të qetë, kështu ka qenë është dhe do të jetë. Unë nuk mund pajtoj me të kështu do të jetë. Por realisht unë e marrë në mënyrë, unë e marrë si artisti kështu, në mënyrë se si është kështu është, në fjalë. Sepse këtu në pazar, u linda dhe u rita në pazar, më kanë blerë, më kanë shitur, asnjëherë nuk e kam mbitur. Po pëlqej kjo ideja e himnit, në fakt është shumë interesante dhe i rri shumë mirë këtij spektakli. E keni ngritur bashkë me stafin, e ke shkruar vetë si e ke realizuar? Po, absolutisht, domethënë kjo është ide gjitha në momentin e parë, gjitha është një e trajnuar, domethënë e trajtuar më saktë deri në momentin e konceptit. Pastaj bashkëpunëtorët e mi të cilët i kanë vendosur që më parë kam zgjedhur para për shkak të Bearmerën, të cilët kanë bërë qartë dhe dashuroj këtë lloj koncepti. Dy shkrimtarët që shkojnë materiale humoristike si Petraj Qurku dhe Agon Goga, i kam pasur edhe në Portokalli, kam bashkëpunuar. Njëkohësisht dhe ajo që ishte më e rëndësishme ishte lidha me regjisorin Arjan Çuliqi, i cili është edhe një pen shumë e mirë dhe e bukur, e latuar e humorit. Duke patur gjithë këto, më thonjë, këto resurse profesionale, ka një gjë, magjia nuk është as ideja e Gronit as gjë, magjia është në tavolinë. Kur të gjithë mbledhim bashkë dhe hedhim grur për të bërë atë që ne duhet të bluajmë, besoj se cilësia e miellit është e sigurt. Pra nuk ka të bëjë me individualitetin. Sado që të them me modesti e tjera, kuptohet që e udhëheq këtë punë, po jam shumë me fat që po punoj me këta partnerë. Unë jam e bindur që gjithmonë kam pyetur, por gjithsesi përbën kuriozitet. Fakti, si përmendën politikanët, që ironizon shumë dhe shpeshherë deri në falë kur i themi ne me politikanët, sa të kanë ndikuar në punën tënde? I ke miq ata të shkaktojnë probleme? Ka ndodhur ndonjëherë në një keq kuptim? Nuk mund të them se kam qenë e kam anashkaluar qëndrimin e tyre. Takime dikush me kam pasur, por në këto momente që flasim, nuk kam ndonjë lloj komunikimi me Berishën. Domethënë një kontakt i fundit para disa kohësh ka qenë me një përurim në një jo shkolle, kuptohet, me përurim kështu të me një tip feste. Që ta ngjendi trokitur gotën, unë s'mund ta quaj ngjarje të shënuar, se gota nuk më kris. Kuptohet. Me Edi Ramën kam pasur një komunikim pak më tjetër. Kemi kohë që nuk komunikojmë, por jo se s'mund t'jetë në një lloj simpatie ndërshet me Edin. Pra ndihen të rrezikuar nga humori që ti bën? Jo, s'mund të ndihen të rrezikuar. Kam mendimin se në përgjithësi edhe vetë ata janë mësuar, por unë mendoj që kjo lloj humori nuk do t'ju mungoj, sepse e kam thënë dikur që Shqipëria ka nevojë për njerëz, ka nevojë për burra shteti, ka nevojë për demokrat, jo për mbretër. Padyshim. Në çfarë ashtu ta bëni mbretërinë, pikërisht pra. Ky është problemi dhe kjo është një gjë mund të preket, por ka një në moralin tim edhe në atë që kam, jam u thënë gjithkohon kanë që un humorim shkon deri me atë që ai fajson. Humorim nuk futet në familjen e askujt. Edhe për ta mbyllur këtë intervistë, duke mbetur tek ekrani, ke ndryshuar ekran. Mbas spektaklit të parë, si ishte reagimi i publikut? Kanë filluar të ndjekin e... Po, realisht më vjen mirë që startoi mirë. Nuk mund të them se ishte gjëja më e bukur që mund të kemi mbetur. Ishte një start i mirë. Ishte një start pozitiv. E pam nga reagimet e njerëzve, jo thjesht në rrugë, po nga mesazhet, nga ato që shkruajnë nëpërmjet emailit apo Facebookut që kemi në faqen e Alpazar,
ashtu sikur se ka dhe vërejtë dhe normale. Unë themi se është një fillim i mbar, i cili me patjetër është në atë proces një rritjes. Dhe mua gjithmonë më pëlqen nga që kur kam qenë i vogël kam pas dëshirë të bëhem aviator, pilot. Ne nisëm fluturimin. Tani në fluturim duhet të rregullojmë gjërat për të dukur sa më bukur një. Rimelli, kështë brisko që rruhet e zeli, korniza, abazhur, kalendar, nudo, tangjitesh në mur. Këtu mali mirë, u hapthesi, me këtë top ka lujt vet Lionel Messi. Mjën me shumë i cfa muk, nga Kosova kena së gjuk, rush të zitë kuq la rusha kolore me ka ush. Lene, lene, gena! Studiena! Raboni se unë pazari. Kjo thula këtu ngre të vdekurin nga vari. Si kë kastravec s'ka provu njeri. Duroj shumë suksese. Faleminderit. Kënaqësi për mua sepse vetë titulli i programit tuaj Shik më shijon aq sa. Do ishte mirë tisha edhe më shik. Faleminderit. Dhe me këtë material të nderuar miq kemi mbritur në fund të emisionit ton Shik edhe për ditën e sotme. Unë ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët, ju rikujtoj që Shik ritransmetohet çdo të shtunë paradite në orën 10 ose ju mund të vizitoni gjithmonë faqen tonë të internetit visionplus.tv. Bashkë do të ndajemi këtu. Natën e mirë.